E marrët vesh kush ishte pandemia që do karakterizoj 2024-ën e tutje. Është një smundje që sa po e dëgjova, ishte shumë interesante. Njihej me emrin fajsimi. Dhe fajsimi është kur ne për çdo gjë që na ndodh dhe nuk na ndodh, akuzojmë për herë të tjerët, edhe themi ti ma bëre këtë, ti ma bëre kështu, eksi i ma bëri kështu, mami ishte narciste, babi s'më la të bëja këtë, vllai më ndaloi për këtë, dhe harrojmë që një gisht e drejtojmë tek tjetri, një gisht e kemi lart, ndoshta te Zoti, nuk e di, a tre gishta në fakt i kemi të kthyera tek vetja dhe harrojmë faktin që ne nuk mund të shërohemi nga asnjë lloj dimensioni, qoftë problemi shëndetësor, qoftë problemi mental, fizik, nëse ne nuk marrim përgjegjësinë për veten tonë. Kështu që mjafton të ndryshoni pak një çik atë frekuencën e mendimit të fajsimit dhe filloni të jeni përgjegjës dhe të kuptoni që ti je përgjegjës për atë që je sot.